dëgjove për konkursin Fantastil Rea? Dëgjova nëpër rrjetet sociale dhe nga shoqet. Ku e ke prirjen tënde, talentin tënd? Në parukeri. Mua më pëlqen fusha e estetikës, kryesisht make-upi, dhe mendoj që është një rrugë shumë e mirë për të siguruar të ardhmen time dhe për të ndiqur pasionet e mia. Në fillim kam dëgjuar nga televizori, pastaj u interesova te faqja webit edhe në Instagram. Te parukeria më shumë. Aty mendoj se do futem edhe vitin tjetër. Nërish ishte ëndra ime më e madhe. Më pëlqeu shumë.